Në kuadër të manifestimit tradicional i kulturor ditët e agimit 2018 në patronatin e komunës së Gjilanit u mbajt edhe tubimi qendror. Në këtë tubim morën pjesë figura eminente shqiptare të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, bashkëluftëtar të heroit të madh kombëtar Agim Ramadani dhe heronjëve tjerë që ranë në betejën e lavdishme të Koshares, familjar të dëshmorit Agim Ramadani e familjar të dëshmorëve tjerë, nën kryetari i komunës së Gjilanit Arber Ismaili, kryesuesja kuvendit komunal Shpresa Kurteshi Emini me bashkëpunëtor tjerë, ministri i tregtisë dhe bujqësisë Bajram Hasani, deputet televizijës Vetëvendosja Albin Kurti, Ismail Kurteshi, përfaqësues të tjerë nga parti tjera politike që veprojnë në Kosovë, si dhe qindra qytetar tjerë. Me këtë rast, nën kryetari komunës së Gjilanit, Arber Ismaili, ka thënë se nuk është korrekte të flasësh për figurën e madhe siç është Agim Ramadani. Nuk po duket shumë korrekte me dalë mbinë dhe me folë për figurën e Agim Ramadanit, duke e ditë rolin e ti që e ka dhënë për përqëndrimin e Kosovës, për lirinë dhe këtij vendi. Mirë po, shumë herë politika ndoshta është e pa drejtë dhe detyrohesh me dalë me dhënë një mesazh, çfarë do të qoftë ai për figurën e heroit. Agim Ramadani mas miri e ka sqaru me vargjët e ti në këtu mrapa nesh, se çka duhet bëjë një njeri që ne sot ta kujtojmë luftën e tij, çlirimin e këtij vendi, edhe dhajë Zotit bëhet ky vend ashtu siç ka dashur Agim Ramadani dhe gjithë bashkëluftëtarët e tij. Feris Tërzhnjeva, në emër të ti dhe të stafit komandues të brigadës 138, Agim Ramadani, ka thënë se Agimi ka qenë luftar dhe strateg profesional. Shembulli më i mirë në historinë tonë të re është betejë e Kosharës, ku Agim Ramadani si organizator dhe koordinator i madh arriti të mobilizoj shumë djemë vajza në betejën e Kosharës, duke qëndruar në moton se betejë e Kosharës është simboli bashkimit, unitetit, pajtimit. Aty të gjithë ishin një, larkë binjive politike, fetare, krajinore, klanore, larkë përçarje dhe konflikte, sepse Kosova si asnjëherë ka nevojë për qenë të bashkuar, kërkon mobilizim, mbështetje dhe përgatitje. Në betejën e Kosharës mbizotronte rregulli, disiplina, profesionalizmi, hierarkia, përgjegjësia dhe llogaridhënia, duke filluar nga komandanti e det tek kryetari më i thjeshtë. Aty mbizotronte motoja e ani pasmeje dhe këto i dedikohen përvojës, pjekurisë, profesionalizmit, thjeshtësisë së heroit Agim Ramadani. Ndërsa në emër të familjes Ramadani, Shukrije Ramadani, bashkëshortja e heroit të madh, Agim Ramadani ka kujtuar kohën para 19 viteve, kur Agimi ishte nisur nga Zvicra për të luftuar kundër okupatorit sërb me vargjet e shkruara të Gjergj Fishtes, ndërsa të lexuara nga Reshat Arbana, aktor i madh shqiptar. Ndërsa edhe nipi i Agim Ramadani, që mban emrin e ti, u paraqit me një poezi kushtuar gjyshit të ti. Dashta me ndabi juve një kujtim. Kur e pash të madhi Reshat Arbana kur erdi, Agimi kur nis për luftë, nga Zvicra mori me vete një kaset në cilën kishte të regjistruar zërin e Reshat Arbanës me poezit e Fishtës së Madhë. Kur e pyeta pse, mirë të thashë që, kjo është zëri i Adhëllut, zëri që na ndihmon, na jep shpresë, na jep fuqi që të vazhdojmë luftën ashtu siç duhet deri në çlirimin e plotë të Adhëllut. Me atë zë, a i trimroj dhe dha zemër ushtarve të ti në betejat më të forta që u zhvillu në luftën qinitare të Adhëllut tonë. Dhe sot, kur e shoh para nesh Reshat Arbanën, t'ju them të drejtën që u emocionova pa mas dhe më lejoni të përshëndes për zemërsisht. Faleminderit zoti Arbana. Ju sot jeni me ne këtu, po ishit edhe në luftë me zërin tuaj, me shokët e Agimit dhe gjithë ata që e dashten luftën për Adhëll. Gjysita, kunstën pas, as nuk dhe më përqafova, vato një foto që shikova, armin tënd, elmbol me në klenali, që te i vaskova, Kosovën me simpëni.
Përveç pjesëmarrjes së madhe në këtë tubim për të përkujtuar dhe nderuar heroin kombëtar Agim Ramadani, si dhe heronjë tjerë të betejës së Koshares, tubimin e madhështuan këngët patriotike kushtuar Agim Ramadanit e të kënduara nga Golde G, Ismet Begjeti, Ramadan Krasniqi, Fatoni Sufi e të tjerë, si dhe me poezinën për kujdesin e valltarëve nga Shqipëria, ka recituar aktori i madh shqiptar Reshat Arbana. E në kuadër të këtij manifestimi tradicional e kulturor, për para tubimit qëndror u shënua edhe aktiviteti Krosi i Liris, duke filluar nga varri i Driseferit deri te kroji i Agimit, ndërsa fitues nga ky kros doli Florian Neziri.